Ja ku jemi në transmetimin ton. Ish ministri e arsimit Lindita Nikolla, eftuar e gazetarit Adi Krasta në emisionin A Show në News 24, flet për herë të parë për ndjesit pas shkarkimit, por edhe për dorëheqjen e dhënë në nisje të protestave studentore, të cilën kryeministri nuk e pranoi. Ajo tregon çfarë shtyu Ramën ta shkarkoi, duke pranuar hapur se ishte mërzitur për fatin e saj. Ishte një moment i fortë që le të themi gota plasin dorën time dhe normal që unë duhet largosha. Një o dy ditë mbasi filluan protestat, ju i ofruat kryeministrit dorëheqje. A mund ta di pse nuk e pranoi ai? Këtë pyetje mund t'ja bëni kryeministrit, por në fakt unë do të bëja gjithçka që dialogu me studentët të zgjidhej dhe studentët i ktheheshin sa më parë auditorit dhe mësimit. Në rëfimin për ballë Krastës, Nikolla pranoi se pas shkarkimit kishte kaluar një situatë të rënduar psikologjike. Ky është një moment që patjetër pra ju u mërzitët që u shkarkuat. Jo, nuk u mërzita që u shkarkova, po u mërzita që pse pikërisht në sektorin tim, në sektorin e arsimit lart dhe në një mënyrë krejt të beft, pa pasur përshkallëzime, se gjithmonë protesta studentore apo çdo lloj proteste ka një lloj përshkallëzimi. Unë thjesht i kam parë poshtë dritares sime një masë madhe studentësh. Ish ministri foli më tej për mënyrën se si bëri karrierë brenda Partisë Socialiste, dha një vlerësim për pasardhësen e saj Besa Shahini, duke hedhur poshtë zërat se ka antipati për të. Në çdo takim, kur Besa ka qenë krameje, unë kam thënë, unë jam shumë krenare për vajzën time, se më duke vërtet si vajza ime, është një vajzë e mirë shkolluar, që në një vit e gjysë ka ndarë përpjekjet e përbashkëta dhe unë besoj që nuk kam asnjë lloj arsye në botë që të paragjykoj gjithçka që Besa do të bëj, përposse vetëm të jem pranë dhe ta inkurajoj për të ecur më shpejt, më fort, më mirë. Nikolla foli për marrëdhënien e veçantë që kishte me kryeministrin Rama. Kanë qenë aq të veçanta sa që patjetër unë kam në çdo ditë të angazhimit tim, qoftë në pozicionin politik deri në kryesinë e Partisë Socialiste apo edhe në pozicionet e mia drejtuese në mini bashki apo në ministri, patjetër kam menduar çdo moment që t'ja shpërblej socialistëve, pa tjetër dhe kryetarit partisë, për gjithë besimin, vetëm me një përkushtim dhe me rezultate. Gjatë emisionit nuk munguan kritikat e Krastës për reformën në arsim, që Nikolla e mbrojti me fanatizëm. Ju i besoni reformës që është bërë në arsim? Po sigurisht, më se nuk e kam bërë si shkurre dekorative, e kam bërë me tërë forcën e mendjes dhe të zemrës. E kuptova.